Do të ismali a besoni që qëria të zvogli pasurit? Që qo, një një problemin më të më në Kosovë është papunësia, dhe me thonë zhvillimi ekonomik i Kosovës. Kështu që unë mendoj se të gjithat duhet aty të shkojnë. Ramushi nuk është se nuk është që e ka një farë Elani, një farë Vullneti, një farë nështë edhe një farë vendimarje, mirë po ato në metet me pa. Unë e që ka mendoj? Mendoj se ndoshtë atë të bëhet diqë. Punësia është... Moj mirë që kemë shpresës në shtarë, bëhet ma mirë dhe... Për të rritë. E mirë qenja, mori, i ta... Kësë mërë në shtarë bëhet ma mirë. Se bëhet është këtë qështë, nuk është mirë. Po, pri. Mendoj që nuk mundet tas me zbut, tas nuk mundet më shku për para kësë qeveri, nëse e marëm parasysh vërmimin e saj, që farë rrethon e shka arteri atë. Perspektivë pa punësia, kur qeveria nuk është aktive që shka me bo pa punësin. Si mas mendimi tim, duhet me lonë me punuat. Edhe ma merë mendja si po, po tash të këshyrë. A në skript është. Në qeveria tim varet pe i tjetër kujna, a do që në rëna. Kë ka vëndet të punës, ka disiplinë të hatashme, e tash sa ka kohë, nuk e di. Faleminderit.